është arrestuar në Shëngjin rigest raj ku I njohur gjërësisht për publikun si reperi Noizy vetëm dy ditë pasi u shpall në kërkim nga policia e Kosovës për plagosje të rënd në një klub nate në Pej. Në pranga bashkë me reperin ka rënë dhe Bahtiar Barektari I njohur si DJ Krax. Noizy dhe DJ-t ishin në kërkim pasi bashkë me disa persona të grupit të tij OTR kanë rrahur brutalisht Muhamet Isenin I njohur në TikTok si Medi. Si dhe mikun e këtij të fundit, Bekim Hadergjonaj. Rigelc Raj ku arrestuan mbrëmjen e së martës nga policia e Lezhës në zonën e Kunës në Shëngjin nga njësia Fast Albania. Sipas burimeve, reperi u ndal nga një postoblok policie, teksa po shkonte për të performuar në një klub nate. Kapja dhe arrestimi I tyre u bë me qëllim ekstradimin në Kosovë. Sheremes pjestarve të grupit OTR dhe personajit të njohur në TikTok Muhamet Isen I njohur si Medi, kanë ndodhur në orët e para të mëngjesit të datës 2 gusht në klubin e natës Sansi në Pej. Shkak I përplasjes dyshohet video në TikTok të Medit, I cili prekohësh ofendon reperat Noizy dhe Stresi. Vetë Stresi dhe Noizy kanë deklaruar se nuk kanë asnjë lidhje me Sherrin dhe nuk kanë ndërhyrur për të rrahur Medi Isenin, me të cilin kishin zënka në rrjetet sociale. Medi Isenin nga ana tjetër akuzon se u pre në bes nga Stresi I cili dyshohet se kishte ftuar për të atakuar, por ndërkohë ishte një kurth për ta vendosur në të njëjtin ambient me Noizin dhe grupin e tij.